Questa settimana inizia l'iter parlamentare. Nis diskutimi në parlament i propozimit të qeverisë shqiptare mbi një paketë ligjore anti-shpifje e anti-fake news në media. La Federazione Nazionale Stampa Italiana pochi giorni fa, Federata Kombëtare e Medias Italiane pak ditë më parë doli me një notë zyrtare me një qendrim publik nga vetju si sekretari përgjithshëm i saj. Cili është denoncimi që ju bëni? Noi facciamo nostro l'appello dei colleghi. Ne bëjmë tonin apelin e kolegëve tan shqiptar pasi mendojmë se ky propozim ligjor që ka si qëllim të mbyllë gojën medias e që i ndalon gazetarët të bëjnë punën e tyre, e kryesisht që i ndalojnë të bëjnë investigime, të bëjnë pyetje komode. Mendojmë se me pretekstin e fake news, pra për të luftuar fake newsin, i lihet dorë lirë këtij autoriteti publik që në të vërtetë është emëruar nga qeveria për të mbyllur portalet online e për të detyruar të heshtin. Chiudere i siti web e quindi mettere a tacere, perché il pericolo è questo, tutti i giornalisti che non si allineano, quindi tutta la stampa non allineata. Qëllimi është pikërisht ky, të detyrojmë të heshtin të gjithë gazetarët që nuk janë të linjëzuar e të gjitha mediat që nuk janë të linjëzuara me qeverinë. Është një normative papranueshme, është një normë që bie kundër me deklaratën universale të drejtave të njeriut, kundër me të drejtën e të gjithë qytetarëve për të qenë të informuar. La Federazione Internazionale dei Giornalisti chiede alle istituzioni europee, Consiglio d'Europa in primis, di cui Për këtë qëllim, Federata Kombëtare e Medias Italiane së bashku me Konfederatën Internacionale të Gazetarëve i kërkon institucioneve europiane, Këshillit Evropian ku bën pjesë edhe Shqipëria, por edhe OSBE-ja, që deri në këtë moment ka heshtur të ndryjnë, ashtu siç duhet të ndryjë edhe vetë Bashkimi Evropian. Aspira a entrare nell'Unione Europea. Duhet të ndryjnë edhe qeveritë e vendeve të BE-s, pasi Shqipëria është një vend që aspiron të hyjë në Bashkimin Evropian, e negociatat për pranimin e saj nuk duhet të jenë vetëm të fushës ekonomike, financiare, apo raporteve tregtare. Nuk mund të mendohet se mund të hyjë në Europë kush mohon lirinë e shprehjes dhe lirinë e medias. Ju si federat, keni patur sinjalizime konkrete mbi këtë rrezik të lirisë së medias në Shqipëri? Ne u bashkuam apelit që na erdhi nga kolegët tanë shqiptar e jemi të gatshëm të mbështesim në çdo vend, se ligj, qendër apo institucion, si dhe jemi gati të marrim pjesë në të gjitha iniciativat e tyre publike që mund të organizohen si në Shqipëri ashtu edhe në Bruksel. Në fakt, në deklaratën zyrtare të FSNI-s theksohen edhe denoncime konkrete si rasti kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili nuk lejon gazetarët të marrin pjesë në eventet e tij, po ashtu edhe qeveria. Pra janë denoncime konkrete. Nella dichiarazione ufficiale della federazione parlate pure per deklaratë zyrtare të Federatës Kombëtare të Medias Italiane theksohen edhe denoncime konkrete si rasti i kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i cili nuk lejon gazetarët të marrin pjesë në eventet e tij, po ashtu dhe qeveria. Pra janë denoncime konkrete? A noi è stato segnalato che da Nëna është sinjalizuar se prej kohësh gazetarëve u ndalohet të ndjekin iniciativat e kreut të qeverisë, ashtu edhe të kryetarit të Bashkisë së Tiranës, ashtu siç na është sinjalizuar se edhe në Shqipëri tashmë janë shkrirë konferencat e shtypit, pasi në to nuk ishte e mundur të bëhen pyetje. Ormai sono state abolite le conferenze stampa perché alle conferenze stampa non è possibile fare domande. E quali sono i consigli che date? Por çfarë këshillash jepni ju si federat kolegëve shqiptar? Këshilla jonë për ta është që të mos dorëzohen e të vazhdojnë të denoncojnë këto raste e këto episode. Ne mendojmë se Bashkimi Evropian nuk mund të kthejë kohën nga ana tjetër, pra të bëjë sikur nuk po ndodh asgjë edhe për shumë kohë. Ma quello che vogliamo capire Secondo la Federazione Nazionale Pra për të theksuar, Federata Kombëtare e Medias Italiane është e mendimit se ky ligj vën në rrezik lirinë e medias në Shqipëri? La libertà di stampa? Sicuramente sì. Absolutisht po, pasi në momentin kur një autoritet publik ka fuqinë të mbyllë një media informative, qoftë edhe një portal online, kjo paraqet një mbyllje goje të medias. Rappresenta un bavaglio alla stampa. E dopo questa azione Në fund të bisedës me ju, pas këtij aksioni, pra pas kësaj note zyrtare të Federatës Kombëtare të Medias Italiane, do të ketë një vazhdim, pra një hap tjetër konkret së bashku me kolegët shqiptarë? Noi Natyrisht ne do të vazhdojmë të mbështesim. Grazie mille, sekretario. Grazie a voi.